Greqisht nuk e di edhe po, tamam se si funksionon në Maqedoni, po 6 muaj për para, duhet një qeveri pra që të lejoj zgjedhjet lira, të kryoj mundësin e zgjedhjet lira. Aktualisht, ja, Lubonia, a ka forca politike që në Shqipëri mund të bëjmë të qeverin teknike, të kompromisit, ku për gjithë shka të gjithë mirën vesh? Tani kjo është problemi pra, sepse një qeveri e tillë është një qeveri që duhet dalë nga duhet dalë nga shoqëria civile, duhet dalë nga një kompromis i dy partive, i shumë partive për të zgjedhur një kryeministër tjetër. Unë gjykoj që realisht kjo është gati e pamundur. Kjo vetëm mund të imponohet nga opozita, sikur opozita të ketë aq fort sa të destabilizojë. Dhe në qoftë se opozita ka aq fort sa të destabilizojë, atëherë mundet të imponohet. Por mendimi im është që situata reale është që majoranca me Edi Rama në krye nuk e pranon një qeveri tillë teknike, s'do ta pranojë dhe ka forca për të imposhtur, neutralizuar këto përpjekje destabilizuese, nuk e dim se deri ku mund shkojë opozita, apo jo, përsëri kemi të panjohura përpara. Por për momentin mendoj që edhe sikur të destabilizohet gjendja, që këtu do të kemi parasysh edhe aktorët ndërkombëtar, që shpeshherë këto proteste janë bërë për të shtyrë aktorët ndërkombëtar ose faktorët ndërkombëtar, ti quajmë kështu, për të ndërhyrë dhe për të thënë dalë, pajtoni, bën dialog, gjen një kompromis, dhe Shqipëria kështu i ka zgjidhur më herët kur forcat politike, opozitë, majorancë kanë qenë të balancuara në forcë. Atëherë kanë hyrë këta për të zgjidhur konfliktin. Tani situata është zbalancuar sipas mendimit tim në favor të majorancës, dhe një projekti për të kapur të gjitha institucionet nga ana e Edi Ramës dhe mbi të gjitha policinë që ka dhe krimin e organizuar me vete si forcë të fuqishme ekonomike dhe politike, do thoja unë. Dhe kështu që do të jemi në situatën e një përpjekje, proteste, rezistence, ndoshta nga opozita, por shikojmë sa do ndodhi, por personalisht gjykoj që është e vështirë që të sfidohet majoranca në këtë formë, më së shumti ky lloj regjimi do të bjerë nga korrupsioni i tij brendshëm dhe nga gjithë problemet që ka krijuar, veçanërisht nëpërmjet pastrimit parave të pista, me një ekonomi të bazuar komplet mbi këtë faktor ekonomik, që së fundi do të sjellë pastaj, siç ndodhi në 97-ta, me piramidat financiare, rënjen e një piramide të madhe që nuk e dim se kur mund ndodhi. Kjo është analiza që i bëj unë situatës, por opozita nuk është në gjendje ta jetë, dhe më dhënë aqe forca të imponoja të tashë. Si pas jush nuk mund të rëzohet Rama nga kjo dinasti që ka në qeverisin e ti në Shqipëri, pavarësisht për pjekjeve e ndoshta eskalimit edhe më të madhë të opozitës me protesta edhe më të rënda e më të dhunshme se sa mbrëm? Tani, nga herë është kur më së thuj që së ndodhë një gjë, se varë dhe në shkënë qëfar kur ajo deri ku mund shkojnë.